Zotën, pjetë të Bogdonit të fshatit të mjen dhe Gjakovës. Unë kam paralisë të dorës në anën e djatë, po kam aftësi të gëfizuar në të dorës. Kjo nuk vërën e qumë, për me shpesh diskriminimi për këtë gjë. Po vjen mirë që gjithë jemi këtu, tila që ka qëndosh në qenë, për shkak se po vlerësoj se është një aktivitet jashtëzakonisht i rëndësishëm, jo vetëm për fëmijët edhe gjithë personat me aftësi të kufizuar, cilëve ju dedikohet ky aktivitet. Kemi përmend jo vetëm unë, por shumë kush prej nesh disa herë, që është e rëndësishme për gjithë ne, me qenë sa më afër, me kriju kushte sa më të mira për jetë, edhe me i bë mundi i mirë, mundi i barabartë, mundi i pjesë së shoqërisë të gjithë personat me aftësi të kufizuar. Konventa për drejtat e personave me aftësi të kufizuara e përcakton jetesë me aftësi të kufizuara si të paturit të një ndërtimi afatgjuar fizik, mendor, intelektual ose shqisor, që në ndërveprim me mjedisin e pengon pjesëmarrjen e dikujt në shoqëri në baza të barabarta me të tjerët.